Albi Market gjithmonë me shumë surpriza për ju. Ju ftojnë në hapjen e pikës më të re tek Bulevardi Dëshmorët e Kombit në Prishtinë me 9 prill. Ambient krejtësisht i ri afër qendrës, ku do të ketë shumë dhurata, shpërblime, zbritje dhe oferta të shumta si: banane çmimi për kilogram 89 cent, portokall çmimi për kilogram 49 cent, çaj celoni 800 gram Albred 4.99 cent, orez Andrea 800 gram Perla 69 cent, mëlmesa 250 gram Podra ka 89 cent, ajk 18% yndyr 400 gram zot 79 cent, biskota Jaffa 336 gram vitaminka 99 cent, lëng multivitamin 1.5 litra Bravo 79 cent, shampon për flok 700 ml Hobby 1.49 cent, domestos 750 ml 75 cent. Oferta vlen deri më 11 prill në pikën e hapur të Albi Market tek Bulevardi Dëshmorët e Kombit Ulpian, Prishtinë. Albi Market, për çdo familje. Yeah.